Pappa, jag börjar. Ska ju pappa. Många chansar står ju så på mig alla bara som är kojt, man. Du tog hon på fafsi, du tog ett komplett pejt, du tog inte ett gnistan. Må fafsi. Bax må fafsi. Nej, på få komplett ur deka. Alla, sigura. Nej, kom oss med dek, kör med tjejkera. Kör med tjejkera. Ai shëqyr që ka pështu që shtu? Që, po thë ka pështu, a? Jo, be, thash si metaforë. Ai, qëfar pështu mi të kërë që... Mërë... Pa, kjo pa të qërë? Pa bre, që da mërë shikimin si në orë letrare të qësht... Mërë, bekim, qërë... So, zullumin e kem hunger pëj ti, që ta... Vallai çans mirë kemi, është ato dy durr na ka rrit, na ka hyrë shumë. Sa shtosh mu durr be mo fafshin, mo fafshin. Ai ti se ski nevoj me ngjill vetë, s'kan me to tha ty në burg. Si e në burg? Pse? Pse mori unë në burg? A na shta ma që e kemi ytë një njëri, për që ta me të në burg? Oho, mistik, o na em. Mistik, bre, o konë, besëm kjo, erdh mu kërlesh këtune, në vetë brojti, vetë që ja kalzova qeshmen, edhe në pak, o vla, nuk u konë diçka, që e mejt. O dhe po, a i tull ti pak, pak me prejk njërin, o si kur dikon tjetër me shkel të rinë. Qas po ti ki goditjen e elefantit, tullo. Qas të? Ti e ki goditjen dë tënë. Ton. Ka boksia, kanë 200-300, do të vijë shkon 500 dhe e ki 2 tonë po. A i ky mirë që ka pështu që shtu? Që po thë ka pështu që atë, ha? Shë po dalën të. Po s'ka pështu, po pa si metaforik! Hej, odjem, qka me bo, mëre me ta? Na em, po thu me që në spital nuk ka ne i shpëtim, ja? Në spital? E qënë edhe shohin mjek të aty, mjeqit, mledhen, edhe thujnë, këtu paska një vrasje, këti paska ra një elefant për mi, a bën me pa elefantin vrasës. Edhe mas ne ti të njëtë në burg, a pa da me shku në burg? Jo, ma pse unë në burg, pse në burg? Ani që e shkën kërkacja. Jo, bërë, po shkën kërkacja, nuk shkën kërkacja. Pse nuk shkën ti qka hupti, o kryo malë, qka hupti? Familje s'ki, orqina nuk djetë, pun s'ki, unë t'jetë ton kohën, qka se... Po, na em? Ja, Han, a di qka? Po shkoj unë në burg, po shkoj unë në burg se shumë kom qef. Qa e kishin përmirësu burgun, e kishin fladit. Jo, oljoq, në burg për burg për shkoj unë. Beso me kam bo, po është këtë brutal klima lakë. A dinë apë shumë, oljoq kërët, bashkë unë e po du me shku në burg. Po edhe niva që bapa për drekë edhe për darkë për shtrojnë. Oho, edhe plosat jogurtin e shpoj nalt me piru, bashkë që shki qefti, po unë e të të shkoj, unë e të shkoj. Shkoj, ba diove e keni vla, pse vla me thonë nesër mas nesër halku, labinote e myti babën e vetë, e myti bukën e vetë, i policiju lejmëroj. Jo bre, nuk ban mund, qfar policije, mos shkon menja në policij, në policij, thot. Qka me bo mërë vla, me to, qka me bo me to, o vla. Së gjok, pe bojna? Pe hupim bre diko, pe hupim diko, mas miri me hup diko. Matëm qyrë të nkon, ku me hup, o vla, ku me hup, ku me hup? Pe ku me hup? Sholi, sholi, për shtipi alqoj mujen, edhe e qëtë diko kanalizimi ljarë. A i qëri këta, disa aso mafiash i kërkon, edhe kërkur s'na lypta një neve. Këta në ka mujt me vra dora majt, dora djak, dora zirës, dora parë. E zgatëm, dora, këtë ato mujt me pa, po thue në zena, e? Shehe kë, qyshe matë me vetë vetën, pa kë është bekim qërë, kë është slim fitë, nuk është si ti, plus tash njëri kur dikë, hinë pakurë, edhe pak e shtymë, na, i alymë ty, edhe e shkojmë të poshtë. Djema, po janë isim punës. Kap, qysh ka orën këtë dy jetë që ashtu në është? Shatë që, ako, atë e vim be kryt pak me sapon, mos po hemë në lojnë. Në me sa, unë që, hajtë, në që marë kryt, në, ka për për e rohën e në qatë. Që, i bjen pak me në rejtë. Pak se, e përmirësën edhe kanalizimin. Hajde, hajde qatë. Hajde, opa, shkoj që o rejtë të por. Hajde, pa, pa, shkoj një kryt, me kryt, ja, shtu një kryt. Shtyje. Ai, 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 ai,
pak se mira, se kom pak. Zera, zera tjer, zera tjer se pak vëj vet pa, ma jam kom. Ka, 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 Kush mu nuk më kom mëre? Ishalla jo policia. Ku patën me marrë vesh policia që ka shpejt policia? Unë e mëre i thirë në telefon. Ishalla. Jo ishalla. Së është ajgare kjo, kapinat. Ishalla së është prindi. Që ka me lypë prindi në gjusë datës lokal, plo. Jen ka njerë pudhët me nonën e këti. Falë na imë padashi. Alo, alo, alo. Jo, jo. Falë parë, zotin nuk deshta. Pas ka kur zë, mare. Ka ndaj fantazëm ato si në palidhe ashtu. Po, po, vajtë. Ka fantazëma këtu ku ka ati e që kemë. A, është lokali mi vore. Lokali mi vore. Po, po, na po mu ishim direktën vore me një njëre. Edhe ja pojmë të aban varem kështu ceremonial. Edhe, pa jo, s'pa bajka. Se? Se që rrita një fantazëm në rrëpë. Gujtë. Këtë janë, që ka me vore, ta shkaj bond, mare. Ta shkaj bond, mare. Që më këta zona? Ku mine ka kapuqa të dhe këllo kallë është mi vore. Që të të kosa zama e shnoq, që ka qëtë mi dit. Së është konja me feto. Jo i shodha se e mytë baba për të kanë. Po më ishova se është i smeti. Co i smet, kush i smeti, se i smeti? Ti i babës bekem, më s'ka me li babën bekem, pa thëm. Ku pa ti smeti me morë qelsin e lokalit? I smeti s'ka derë që s'qeli, ma shanca. Tull, shka delë kësira është i smeti. Gjertë, tull. Pse? Pse? Që pse? Pse? Mas pari, pse? Mas pari e ke mytë bekimin ti. Edhe mas dyti, lokali jyti është. Dy pika. Hajde vlaru ma shpinë. Ja s'po vit me ta vlaru shpinë. Hajde vlaru. Shka te, unë e peru i bekime. Qa ki peru i më në tajës, po shkojmë bashk? A thonë njëri në dekun vetën zban me lonë kur. Qashtë është? Qashtë është? Hajde, laborator. E, mëre bekime, qko me t'hi shpulla unë e ty që ka në pleqë. Si në ndërë kam duke të që ishte lëmë. Shuj, shuj. Që kjo kolitje veç me brënhet është. Dhe veç fetohë është. Fetohë është, hajde. Vesis, vesis, sikë! Me lihat, qëka e të bëhë këtu? Kërgjë? Anë i shrihja bukën, duke pakore. A, që unë të, a, të pagui. Që ka bërë një këtë dhjetë ditë? Me... Gjënda dalë mulla. Mulla, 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 pa. Po, e... Mulla hajti, e pse ke marrë labidotit? Me... Me... Fërku shpina. Me më përë në bimë fërku shpina, se së më përë mëri. Ja, që ashtë të dhëjnë, mja fërku shpina. Me të batë tjë dhëtë. Shpet, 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 shpet. Ti shë i poshtër, ti pse ke marrë të kërët e shëqion njëm këtu, ta kësha fërku shpina, edhe ta kësha bo një bade kjo. Hej, hej, Kush është atje, kush është? Është kyçi. Prindi Avnia. Baba jam është patë ranin mulo, se prom spatu ju na luj bashkë ju na luj, edhe tash është ai mos po do me ime mi afërku shpinën. Je ku çam afërkun të? Si të piti krejnë, nuk e honë.
Masaj që, masaj. Ndajtë se dhe lyja, shaz lyja. Ku ke ty dheri tash? Maremi. Ku, ku? Në kushin, hajma. Jo, për po thonë ku, ku? A kësh morë vashën e sena? Jo, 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 jo. Në lytur gjojt me... Mashtrum. Mashtrum. He. Që me bo më në me qorin? Ha? Nga më një mund që pjo thamë, plak se që do më më ka shpiti. Per kapim pi heki plakat, per vërrosim qorin në plakat, për qorin në plakat, ne bojmë vorin vc plak. A po thua, ha? Edhe për shti thirim një mjeshtë të plakave, për t'ja qesim fungën mirë këtën e plakave, e më njën gjithë për plaka, po blen, ku mi marrë ato zene kokoqe? Plus në 15 euro metrë ashtë dhe... Dhe më t'lira të t'kika 6 euro... Dhe t'asht t'i ka, po. Oh, abre. O, qar. Fale më nëj fjalla, kina ideve qërqurri. Hej, e kam idejen, pa thëm thash. Nes pak me sapon që... Shtyje kokoqe! E, kallë që në dorë! Mas përti të prema të përti! Ani që këtë dorën, se përrem dorën njërë i dorën! Shtyje kokoqe! Shtyje kokoqe! Shtyje kokoqe! Mas përti! Mas përti! Ajde! Shtyje dera! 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 Shtyje Që nuk e len dostin lash në gotë pështirë. Pëllam, le, mas ma bërë makjatën, mu se mu këpot, dhe që është barë ku mu këpot, ku më gujtojt, ma me kemë sa të mirat mi ka bo, me së të didur, më ka rinë, ca kukë, një shimin, ma ka lonë. Dje, jo dje, që do ditë mërë ka 3 milion euro mi e përke. Ku ki? Që, dje mi dhe është 3 milion. Qëre? Ka ka qo dhe ka flej. Po, tu i pushu kokë se venat pëjdojnë. Po, si zhabë, qire, qire, si zhabë të shkyme. Hej, djenë, zbanë kë ide. Nuk banë ashtu kështu vjenë ganimetja, thatë hajtë tja bëjnë e sandwich këshinu ka katër. Ne që i prizim me banë e sandwich, sandwich me bekim. Me bekim. Nuk të lirë, marë. Qa bëth, marë. Ja, ja! Vur, nuk le, vur, zhat, ja, ja. Ban, fur. Qine qa zhat grad? Oh, ja, qa pas, nuk ban. Qaj bahat mëre këti? Këtëdi, këtëdi. Aj, aja. O djem, aj qoj më lën depo. Nge po, valla mire kongë. Kape, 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 kape. Shoma mi vjesu. Shoma mu shoma Ronaldën. Nama mu kryve ce e rejhe, mu kryve s'ka pak. Qo trupin e paje, qo. Jep, jep. Qe, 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 Shqip qa një në ndër. O t'ja. Ha? Ha, qesim një? E qesim. E qa më nësë me të shumë. Vish në shta, hajde shumë. Hajde. Jo, preci. Kush me mullë? Unë e. Jo, jo. Jo, unë e si mullë. Që kena vullet anë. Kërë, man. Kom si si zhavë, o pa. Hajde. Që t'ja duhet? Hajde. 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 Që t'ja duhet? Hajde. Që, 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 Përse, to i mirë i dhe, po fak, rënohet kur të desë. Ja, ma që shtë. Rënohet, po, ku ka lëshu komplet. Si më lëshu pimsimit. Pështetë në stëmburin e herë. Pështetë, që kom, pështetë një në urin. A me pas me gozhdu me i dronë. Pështetë, pështetë. Po, e më pjasa, shtyë pak. O t'jem, a të qojmë dikuste, me e tanë komën e. Së një që në bëndim. Se të shojmë? Pa vërshën se gjuna bëllisë aty vla. E pse mos po më nërdhë, mos me mire i ljetë të pito kësku. Edhe mu ma sot s'po kashtë në. Ha, telefonë. Se se një kështu. O jote. Jo, së jemi, jote. Ha. Ti që po këtën, mas shumë ti. Ja. Jote, shtu. Jote, ti kitë se zide. Me drillë me. Ti s'ko e kitë. Ja, besasht? Jo. Ani, mirë ato i bo? A i bandek të telefoni, ha?
300 Pas ka posi më qi hargja Shati Qona i me mesaj impulsat 50-50 Qona e so 50 Trefti vlo 3 era 1, 2 U bo trefti 300 copa ka 100 tam Ja pasau jas hispa U bo 5 ty Qysh i thu, pse pa thirë thuj qka qiret, a disa ora thuj 6-17 është ora. Ku 6 ku ka boha? 6-17 fix. 6-gjys pe qeli të lasërë, ta mbrrrr. Lo, ha Saron. Po, mërë me ta jam qëto. A? Qo jo mërë në pik gjumit, a e normal të qysh më thirë vlog, 6-gjys. 17 minuta, qysh më thirë kështu? Jo. O në pikë gjumit jam që një e nonën. Që baba. Saron, u po hikësve Saron të demrat tonë, gajtë sa pa më këthirë. Qa tha, ku o qore tha, i mbo merak për ta, tha s'ka në shpetha. Edhe tha, mës për dyshon mës për të rathan. Në kanë për dyshon, qka? Për qorin. Pa djen. Qka po bojmë, ma me ta, qka po bojmë? Depo! Telefoni, ora. Depo qenka! Kosh më rënd depo? Organi de? Qysh bren depo? Apo, e, ti ke orë depo, ora, këtu se së konë në depo? E ke rri! Jo, më qëfar të rrini? Ja ty t'ka rri, haj! A që më fërë posë të ti? Dërko, hajvan! Dërë se kretë jemi këtu! Hej, baba! Qënë në shpejt! Qënë dhe s'pas ka fletë të natën? E, qëmi bërë? Qaj botë, mëri? Gjuje që atë në rrë! Gjuje! Hajde! Hajde! Shumë mirë! Djema, dini qka! Po, nga një këmi! Po dalim, kishe nuk kanë dohë kur gjo, ma vonë këthejom edhe ja bojmë qarën e qëmë! Qëtëone! Qëtëspri! Orhan! Orhan! A u tere! Qysh? A vde a pat kushpeta fërku shpile ty? Të kjoj, po thonë për dollo që. Ku jeti të natën? Të natën u janë veci të natën u abdi. O ma gar, po pse zbishet të tezja mu ja? Na jem? As për dëntomil t'ja? Ja, s'dëntomil gjithë, ma mërin. Na jem, nuk kemi ko, hajvana. Mës ma qëtë, mërin. Param! Hajde! Qujte! Hekujte! Mili bre! Ajde, qa ki qa bo qe... qe qort? Bekimi, ajde një ku asht! Mili, të notën nuk më ka ardhë pra më shtret! Ej, të notën... Nuk e di më gjë më bu... Lapinoti!
Binoti e din shumë mirë ku është fitë së ka të me kalcu. Po shrath bitë, se nëzdi. A qavni? Jo, brez, së po thëmë a qavni, a qavni, po a qavni, po thëmë a qavni, po du me të vetë, a qavni. Jo, po du me të vetë, kalcëm te, a është në regull, mës më shku burrit e grujat e të nona fmive të vetë të natën në shpe. Pa e pëtash që... Bon, buri, ha? Kristofioqi! Labinoti! Besëm një që Labinoti kretit e mvecë ka do me kalzu, ku o pëgimi? Unë nuk din mare Labinoti se nuk... Nuk din Labinoti që po përzini o të prapë se po faleni saj! Nga mi mirë. 500 euro i ko, me një herë qëtu. Qaj që më kalzon ku o pëgimi? 500 euro, sanon! Kuk, 500 euro! Ai, 500 euro! Ai! Ani, që 5, pra 500 mi! E qkar, honi, qkar! Qkar, honi! Honi, jo, bashk nësë... Jasë, nuk di mërë kërë qësë di unë, e saron! Mele, apo vjen në dyja ta hajtojmë rastin në veshgime se ti e si cia! Cia, cia, përbu është... Unë jëmë ma shumë se cia! Ate që ati? Nuk qenë ka? Kënë e ti? Orhan, a këtu këni flajt Roma? Qa po të interesat dy nit? Po, bre, Leonita, natëm kemi pi, jemi këput, helaqina për t'kallëzaj. Ane, une po shkaj se... po shkaj. Ku për da me shku, mëre kap fshine i mariman këto mësëm ljallë, ku da këtu me shku, sër? Takim, bre, Roma? Më le takimet ato e në gjera personale, këtu është asambleja, po është në vend... Qa takim, le në të shkën. Shë, dashnia jeme ku po metët, këmet vro, qa e dashni, këtë djekë, verë, për dashni që ta këmë dhuru ty. Labinot! Flaj, flaj. Hajde, po nisim. Ku ashtu e loqë? Po të lami, në ka thirë. Se unë të përshëron darkën e lamës? Po, e përna që më vetohu me kertë policistë. Ka i ndyrë. Ka shumë ndë me lajtë. Baba, din qka? Nesë në ju vlajtë gjonë zonë e rrugës të ato këthesat e... Ja! Mire ka artisti. Nuk banë, do të me shku tub, se me shku damas, e qëfar ju ka të ndarë? Thonë, ju pas ka boba kiti qka nipa vit nipit të këtu ju boba i va qka dihonë. Tantant! Ba! Avni djali jam! Shkotja atje nalt, edhe thuju qënë t'falja Orhani. Gjall a dek do t'jet në katon në dark t'lamës. Ja! Shikë! Ja, une nuk e boj hapim pa ty. Ganimet, ngom ti mu shka, se ata jon katunar. Me njere pysin, ku o ganja, ku është që jo ganja, që me ta qato dy dur, e ka rrit edhe avnin, edhe arhanin, adin. Avni djali jem, shumë. Po shumë vëno, ha? Ti Mirmeq, Orhan, ti kom do një 8 sendviqa, në fërës ti kom shti. Ti Mirmeqi, a peshe, ta kishim shti në fërës. Pashe kështë e panë sa të gjetë mirë që shkun. Mirë që shkun, tullë mirë që shkun. Se mirë që shkun? Se mirë që shkun, se e kom i din. Hajte, falë di. Po thëmë thash. Thash, po du mi ju thonë, qëtash, që thash. Edhe në me, po marru mi ju thonë që ju më shnosh pe i kësaj, po thëmë thash. Se për para kur thëisha, po thëmë thash, e thëisha, dojisha mi ju thonë diqka që thëisha, po thëmë thash, e su më diqisha pe i kësaj, thëmë thash, e thëisha, ose thëisha, po dojisha mi ju thonë, e thëisha, thëmë thash. Po s'ka këthy e petë që, falë, e me mpështilë në qatë tepijin e ketë gjdepës. Po, edhe me të shtim vëtëse. Jo, bre, edhe pe morën e pe ngarkujmë... Edhe shtim kuzhin. Jo, bre, jo, pe ngarkujmë në kombi tem, edhe pe të qujmë... Dhe panit bërlogët, pe të gjujmë. Shepi, që shpujmë panit. Edhe pe të gjujmë në
dhe? Ku dhe? Ku dhe pas vece? Jojo, mas vece që thaj diqka. Fres. Jojo, në fund diqka që thaj. Dhe për një të bërë logot. A e din të ku është? Po, një se nga garabe pëkimit, kemi gjuj plët të pia. Hajde, shëpti, hajde! Hajde, balin, hajde, dhe Valjena përshet, po stondi? Po të të të... Shumë në të cigare. Shumë në cigare, koftur, këto qyngat përna qesim. Unë as tina së veta, dimër, ftoft. Ka i një njësë kështu ju djem? Jem... Me laqët të tëpi. Tre vit me laqët në tëpi, ha? Po tre, fit, feta. Tre vit a kina do dhe tyra, t'kina s'pëstu. Për shambull la imi, najmë shka kime boti? Shprecë i bi. Shprecë kjo. Ti lavinat? Une e shkumoj me qetë. Po edhe une sot, kjo bot shkum që bënd t'i besu në dalon në feta, cila o... A jandrojmë gjyrë në fëta. Kejt komplet. Si shumë dyshim për mdukemi. Katastrofë edhe Saranda, gruja vet, Sarandina, na porositi tha, pështjell në thashtë se i ka do këshi që i flasin shumë, mos ta hetojnë ata. Respekt për Bekimin dhe familjen qërë, a ju tre, ta dini që ju kësha spostu, ju kësha sos. Iki tash, hërre, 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 iki shpet, soma shpet si mujmo, shpet si mujmo, hërre, mere Bekim, ina, no, na, këtë përë, jeshti, Ej, fola gone! Ka për shas dhe bo prasë! Ej, ja t'i glu kom që këtë ima! Hajvan! Hajvan! Qile, kataj, që se për shtim gepe? Qile, pepër! Shok! Hej! Wow! Që me? Qo dhe jatheve kërë të tjere? Kërë, pape, ko nejnë kërë jatheve kërë të tjere? Kërë, qile! Ski qa me thuj këtë thuj me kërë? U, thuj! Kataj, se për më bërzin e kjerë, shumë qëtë. A jem gati o kokoqe, ku është da e deponie për lugut? Që t'i valashan që t'u t'i ka o konë, që t'u t'i ka. O! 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 Frat, ka dalë flasë për anën! Me mujt mi au thuj krejt kryt, bile. Se? Se ti e ke mytë e ti tjetëris din ku e deponie e për lugut. Që t'u vladi ka o konë, që mu ka pështilë dhe mu shantë, atër u kon vërt, ashtë dimër, këtë bardhë, borë. Ku? Ku? Vesh pak shtu, nale vesh pak shtu? Ku për ku, bre, ku, ku, që të ku? Qëtë të prej, prej, nale. Gepi e ku qilë, ku shë qilë, ti e qilë e ku koqa? A, pa me ku pu. Pas karoti ku qurë. Ka, ka, ku te ku kamare qori? Ka, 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 ku qori? Se të qërë gepi e ku në mirë, pas karoti ka një. Tash ka me këty rrugës një ka ku karoci, aty më zbasin. Këtë i menan kjo, po shkojmë pe lypim ndaj ka qanin në karoci. A, po vjen ti? Hajde, pshem. Ku po shkojmë? Me i kërë mërë, a? Ti në menan kjo, më dalë. Me PGP këtë vetë kështu ka dalë frinë. Qysh pat me këtyja, qysh pat me ikë, njeri i dekt pe i PGP këtë. U, PGP ma shtaj, o najmë se njeti. Që, tepi jam, mëre, hej! Që këtë tepi është tepi jami, ta dish? Unë mëre këmë gjeti jami është. Kërë këtë gjeti te... Tepi jemi jo në shema se pëta lidhë shpull këtë dhëllë! Këtë! Mosu gotë ka dalë, mosu e shtine ato në gjepë mas pari. Na, ti, na im gabim, ti e ki mirë, pa të pa me këtë tepi, shumë, thamë, të shtepi që qenë ka i bukur, edhe, po, thamë, një trektar qenë ka, po dhe i ka me shitë këtë farë tepin, a mos, po, sa pesh, a peshet?
Po mërë 400 euro? So! E pi përsisosh, 3.000 kushton. Qysht e pi përsian 3.000 tash me ky fluturana na qënë Matiçana? Se di, se kom provus. Unë të njëtën e pas në pas në depo që ato se pas në ditë që është te pi Iran. Apo të një me bja jo vlo? Po mërë po. Unë e pe pabujve së të një. Dvi, bret, dvi, direkcijo. Te zotni me në pagesa se këke bas zotni këke. Akshan pazari. Akshan pazari, maj mirë së qëllën kur që 400 euro apel shën që të pisetar. Noqën e mirë. Noqën e mirë. Që që e përja që kërë të të pinë. Kape, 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 kape. Leto trupi, leto. Shumë i letë bre. Ha? A mama ku gustoj. Jo, re. Nuk më lësh sot. Sot. Jo. Ku ka qenë? Kuku pa dhemë, kuku pa dhemë. Na pas karoti ku. Ku va pe kuku për. Morem a din çka? A din çka? Po na kështu ashtu e patëm njët me hudh dikon humne. Po valla. Apo a di çka? Ha. Po thëm thash. Po kthehem lokal. Na ashtu kështu e patëm në men me çrënjë spik pe tokës dhëll, po kthehem atje. Çrënjë strektari. Ave kuku babe, kem shumë të dojnë abinoti, a që më bëjmë në pati. Aha, baba jam, sa bukën ma ka dhona, sa të mirat mi ka bërë. Ka 800 euro me ndit mi jep, ke i ketë hekra. Qeka. Unë u qova u bona bashk pjesmarës bre zotin vrasë. U bona bashk pjesmarës i vrasës ti. Bal bre ma, bal dhe ma koko që bal. Bal ja po bal katastrofë. Jem. Une nuk muj ma që shto. Nuk muj! Edhe, adin qka? Po shkojmë polici dhe pëllajmëroj rastin që. Qa do mi e thonë atull? Po ju thonë që na e kemi vëra. Ko shpërë na? Shina trete. Esktu, esktu. Vëra, fësi. Na trete, dhe me këna e këna vëra bashka. Ma trapaz. Shi, ma trapaz. Jo po, qka sështë kë? Koko, në kapi mu tash e Adelina. Këtë la Adelina? E gjakë këtë kjo dërë shëllë. Po shkë për e letë, klemë e tash në polici këmë e lemë në kajtone. Jo, prete me dhe mu, koko qëllë se dhe mu Adelina më në gjithë. Tash po shkojmë na dy bashk e pjo e lemë në juve nipave të nipit. Moni djem, moni djem se kom fmi. Jo, po rrës, kjo ti me një fmi. A e komore e rëzë në Amerikë që janë në Gjë, hajtë, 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 li, li. Se po thoi kanë dosti për dostin, se di që atoj, po sa shumë lakën e kemë hangër që të bashkë, e që aty, e që aty. Sto metër katëror janë 6.000 shumë lakë, edhe kemi ufthu me të ujë. E në gënë një rakë, Iran, e. A pi thujmë Iraka, Iran, qëta? Në dosim Iran, ma. Iran, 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 Iran. E pa të ogën e një dajak, bërë në në kërë, falje zirë. Për që e mirë, është mirë. E shëk, është të dy e boni. Ashtë mirë, e paske, e kur hikën lokaj. Au, go moment fantastika. Gjëtë, gjëtë, sërë, gjëtë, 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 gjëtë,